Zara? Zdravo, kako ste? Dobro. Pogzona, pogzona, čule, definitivisht si pëta allat janë të fort meshma. Meshma, jo të li let, as ka të let 50, po nga kanë fut 100%. Si! Ama, nga kanë fut, jo taksi, po kamioni, autobuse, metanat nga kanë fut. Po, s'ka lidhje. Ty ka lidhje, ty s'ka lidhje, edhe ushtlijan po banë shqiptalat. Ama një sen shqiptalat nuk e kanë, qa kem na selbat me plazma, selba shqiptalat. Po mujna na edhe pa plazma. A pa ti kao na... A pa ti kao na... Pa ja ću da... A? Jeste. Jeste? Admira? Pisi e si jef. Sali? Ko? Sali e buri, ta kao na unë. Aj, lele, maj. O, Sali! Aj, përdo lasin për asil tërë. O, Sali! Ka po për tërë, ka që vërë të shetë anë më lajle. A përshë që a përshona përbojnë sytë. A? A përshë që ka përshona përbojnë sytë. Fude që bajromin përshë? Që përdolla bajromin. Lë përshë një naj? A shtritin. Ani ljo pani. Ani ljo pani. Ki nejnë mëre këqyre për para. Po vilja një ishtin dhe që kua? Muratin. O përdolla, oj temperaturë. He, për shka dreshë i kibre? Kush? A përdi kushë zroni. Zërani? Zëran? Të hongra në onën! Hefti! Zëran, hajte... Qëtë dhe paska të shka? Po, ja që... Po, shotën, mës janë këta plazma keqa. Plazma. Zdravo, Sali, kako si vi? Zdravo, kako si vi? Sali, a përdel që qanë ishtë në me shtosjel? Hajte shte, Zëran, hajte shte. Zdravo, Sali, kako si? Mës jabë dure me ta... Ti përja e përduarën shani! Ha, se përta përduarën! Qërë, pjesë, këto dirim, këto dirim! A din se ta këna botox 100% me mundësit vazhdimin? Me 36 kesë të pak amat! Më bërë këtë ta hitja këtë njëti! Më më të të një... A shëvi, pak me dialog shëvi, me dialog, nësht, me dialog! Ti li e që përshkel të këmë tëmë përdo me shta keksa. Oko, qëran. A ma është ty keks? A ma është ty keks? Oj, Sofi, lëngë prej guje për shkoda. Lëngë prej guje, qërë salisha për tëmë? Kam ja prish, kam ja bo... Shtipja, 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 ha, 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 koja në. Ha, ha. Oj, Sofi, që sa se kom shtin guj? Pa? Këtë guje të. Ama të tomë, të të tomë, të tomë, të tomë, të Që, Sofi, vitsaj mi e la prodhin vendur. Për ma? Flugja. Aha, aha. A për t'jej në oti, Zoran? Lute, lute. Qa ki, Sofi? Ha? Qa ki, temperatura? Ja bëja dhe shpëtën. Më shëtë bëtë, Zoran. Zoran, që, e të shi ka dhejta. Zëran ti përgëzën me kekta plazma mua për kësë. A dhe që soj këna bojkotu keksa plazma, gjithë mërë këmë thonë, bojkotim, bojkotim, bojkotim. Presha një ngoj, presha, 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 presha. Kur se ho? Ha? Kur, unë që do me hongra, unë që do me hongra, kur se ho? Lëmitja, qashtu, lëmitja. Ti jetë të tome, qashtu, për një ngojën, që ta ka fuqë. Ha, qashtu, në pisi zëna, ti, ti kekta. Bere këtu, beram, hodhe ti një, qashtu. Prisha, shtypja, shtypja, krisht shtypja. Qashtë? Pisi, pi... Po... E shpesh që të, shpesh të gjamadoni via via. Hajde, du e... E gjamadoni via via, shpesh! Merë frim fel! Po mu ka shky gjamadoni me... Ko ta shky, va një një ka... Va, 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 Sofi! Va, një familje, Sofi! Pisi, merë frim fel, Zoran! Shpesh gjamadoni... Shrek to? Shrek to? Mihrim me t'ja? Sofi, Sofi, ma shpojnë dhe me shtin june. Merë frim fel! Fel. Merë frim! Moje, moje qate, moje qate, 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 qate... Qate, në tresh, moje. A është mirë, doktor? Qate mirë? Shua gradualisht.
Nesja! Shëtë si më shpoti guma aftë busit që në shënë. Ne, më vërë shofi shënë. Mërë dhe hërë pisel! Jo, dhe dhe dhe. Dhe, katër dhe dhe. Tas, gjasht, tat, tet. O, ndo këtë lëshajnë në tëll. E më shikë neja? Që është tas? Sa nuk gjonë ty qënë kom, hati gjamadoni via via shpetë për kënurë. Nesja, gjamadoni via via. Gjamadoni via via shpetë për kënurështë. Gjamadoni me mësë më shërda, via via, hetë. Hetë. Gjamadoni via via, o sali, ele Sofia. E, gjamadoni. Gjamadoni via via, ashtë Kosova, ashtë Shqipëria, këraja. Gjamadoni via via, është Kosova, është Shqipëria. Neta, me gojtë vetë ka me thonë, hajde. Jo, me gojtë, du më ma flishtë Shqipërinë e Kosovën me gojtë tipisi. Unë e këni vetë. Gjamadoni via via, është Kosova, njesër është Ushtria. Ha! Hajde që e plasa, është që e plasa. Leku është linë e vlo pas pja plano? Qish, qish, qish! Nga brezora në muti! Veqa më të këtë sadi, në që edhe ma të tira kemë përmu shtëjnë, ti, dash tranev, dash plas, dash kup, keme bo shtëjnë, matë mirë, matë mollë, ma na jënë, për ti ku do me bo venin, o Zoran, ku do me bo venin? Ku do me bo venin për dhjetë isha që jam? Ku do me bo venin, ku ta bojnë na shtëjnë? Ku do me bo venin, dy herë ka vetë isha që jam? Kosovo i... Shka? Republikë... Shka? Republikë... Lesale, na peti e natë mire, na menujnë edhe për minoritetës, s'ka kje... Ujoj, Sofi! Kime nejtë? Po ju me plazma keksa, kime bre për edhe i me vendure se ta ha keksa plazmin, pes! A mërim? Na fërë! A jesht të krejt! A mëllim pak... Apja se krave ka qa poshte kina sakatue, apja se pifak s'po lidhje. E se pët nëllet shtypja. Ha, ashtë i mirë. E pra prodhen vendur. A di shka, Sofi, a pinlojna për të la plazma për malë qumshta, tamla, tamla. Oh, non, oj kum po dondrat që jam dëllen. O pasha shpirtin e non së më dëllen. Kur bet ka ndon? O da dhe pa puqen e një që kitë pest. E, po ta pin qumshten. Zorë! Ishtë ma prejtë të pasha shtu! Dile, zërë! Ishtë ma prejtë që tu! Zërë! Molim të me, Sofi! Ishtë ma prejtë të vendurë! Hede, dile! Hup atje! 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 A të shë, që me konë bashku, na bona gjithë shka! 100% toksa, ushtria jënë, kur tjena bashkë, Kosova si zamër. Kështë që krejt në rajtë bashkë, me konë si zamëra, më përqë e zeronit